Dikush pas ka pas takim serios? Nuk u kone qash serioz. Qa po don? Çaj a kafe? Çaj. Hajde. Faleminderit. Po fëmirë. Din qysh je kam dukesh, si me dal prej naj skenet, naj filmit romantik. Jo bre, nuk u konë qashtu, po s'po di. Diqysh, s'po di. Po? A be din, kesh me Andën. A din, e kafja afër parkut që është. Po? Edhe, u kon i qetë, u kon i mirë, ma majke dorën të në kohën. Po diqysh, më qërka ashtu se... Qysh? Sikur është kam zhvesh me sy. Ky është stil i një mashkullit tipik. Jo najsen. Po hajt vazhdo. Kur jam konë të kalu rrugën për me shku te kafja, diqysh ma majke dorën të në kohën. O Zot. Veç dorën, a? Lira. Ani dhe se mu dasht për një punim shkencor, disa kërkime shkencore. Diqysh, derisa ja nisa të një do flutra në park. Edhe... Sa sekunda ta mojti dorën? Diqysh, derisa i kum ni flutrat në park. Okej. Okay. Ja ka nisa faza e omël. Edhe, poj. Edhe... Çka? Më puthe. Në faqe. Jo. Jam të pyet me më tregu sane tjera, ma konkrete, jo qëtu. Hajt. Edhe, tani më ka përcjell deri në shpi. Okej, tani? Tani qashtu, të më qyrë të në kohën, të më folë të në kohën, edhe më tha që p'i pëlqej. Që ke shumë e fort. S'po di bre, diqysh mu dok sikur dikur harrova dhe emrin tëm. Mos ma luj edhe ti mërgeshën më tash. Unë jam shumë e qetë. Kush është ai djali i fitnesit, a? Po, po më tregon për ushtrime. Tu të ushtru e tu të majt debele. Po, dhe po, që të punë ka, trajner është. Okej, ngo. A je gati? Gati, ja. Nuk është najsa shumë, po ngo. Ish të më tregu dhe me thonë që mi bo ushtrimet, konkretisht squats. Okej. Dhe, u konë një moment që ja kom ni frymën te qafa. Edhe? Edhe kurgjo, tha mu koncentru. Adem bre, diqysh, e kam doket me një, që jena në me një farë fazë këgja të çuditshme. Adem ashtu që ankohen për djem të ankohen, po diqysh në fund ditës, mezi s'presim me i taku prap. Po, po kjo është se dramat janë falas. E çështja e kimisë është pak problem serioz. Ama ai mirë e pacon, për një me nuk eshe koncentrume. Adem diçka që është ma e frikshme. Çka? Diqysh, kur ai më folke diqysh të kohën, adem më bone me harru krejt red flags që i ka. Amo kjo është mirë, se i bjen që të kam put buzët e duhuna. Amo, nëse javën tjetër më shet kojt, Ta rikujtoj qëtë moment. Po çka nëse edhe të kemi ja nisë me shku çdo ditë në fitness? E kjo i bjen mirë, se do me thonë që unë po kujdesna për shëndetin, për trupin, për mendjen, për krejt senet. Ironika. Pak a shumë. Më shkrujti ai, po më pyet çka po bëj. Edhe jam i po më shkru. Dramë ironike. Po, unë veç ja kom nis. Definitivisht terapia. Kallzo, ça ka ndodhë këtë javë? Ça ka të re? Me ja nis me të kallzu, ke me kesh. Unë gjithë keshi. A pe din për atë djalin që ta pata përmen? Që po. më pat pëlqy në klasën e tetë. Po bre, dashuria e parë, shikime, lapsat që ju kanë ra rastisht, qësi sena, po. Një ditë tu kalu ashtu rastisht, veç kur pe shoh. Po, edhe? Tani? Tani, më tha që i ka ra pishman që s'më ka lutë ma herët, e si sen. Okej, edhe ti? Edhe unë sen, unë veç kesha. Edhe një ditë mas mësimit, deshti me m'puth. Okej, edhe? Ndodhi diçka. Çka ndodhi? E putha shkurt. Qetë edhe pa dramë. Art, mos ma thuj. Më tha që kish pas menu shpesh për mua si sene, po... Okej. Fol, fol. Edhe... Ish pishman, edhe? Po, ish pishman, normal që është pishman. Edhe tani... Qashtu qysh të kallzova, shkurt, pa dramë, edhe më tha që ja ka vlejt pritja. Mm, kjo po që po më pëlqen. Ti qysh a pe din shumë romantike, e thjesht, elegante, jo e ekzagjerume. Nice. Edhe, a din çka, kanjëherë është me i përfundu gjana qashtu qysh ti ki qef. Edhe unë përfundova qashtu. Qysh? Ika. Qysh po ana ike? U çova dhe lash. Art. Seriozisht e ki a? Po te. Tani? Po te, kallzova qysh kom qef. Ka shkurt, ka shpejt, qashtu që ndjeva dhe, that's it. Okej. Edhe unë e menova, sa herë kom ik n'jetë. Ama, kësaj here nuk ika. Po më pëlqen. Ty qysh romantike. Ama, e putha shumë shkurt, qetë, edhe pa dramë. Okej, po më pëlqen. Ty qysh elegante, thjesht, jo shumë e teprume, sene, po më pëlqen. Veç e buzëqesha edhe kom ik direkt. Okej. Nice. Qa po kesh? Gjese, kush më shkrujti? O, mos më thuj qaj. Këqyre qa po thot. Ja vlejti pritja. S'je normale. Hej, nuk jam tu mujt. Jam mujt me ngjitë qëtu. Po i marrë me ana. Unë e gati jam. Hajde, mos u vono.